Në qarkun e Korçës ka nisur këtë të shtun vaksinimi i mjekëve dhe infermierëve që janë në vijën e parë të frontit të luftës kundër koronavirusit. Të shtunën dhe të dielën në 500 doza vaksine pritet të injektohen në qendrën e përcaktuar në ndërtesën e shtëpisë oficerëve. Nisja e vaksinimit nuk është ndjekur nga kryeministri Edi Rama, por prezent ishte ministri i mbrojtjes Niko Peleshi, i cili tha se personeli i forcave të armatosura është në gatishmëri për vaksinimin intensiv. Shefja e Departamentit të Epidemiologjisë dhe Kontrollit të Sëmundjeve Infektive pranë IŠP-s, Silva Bino, tha se vendi është gati për të shkuar në vaksinim masiv për përfundimin e kategorive në risk. Atëherë vaksinim masiv do të thotë që do vaksinohet të gjithë popullata. Natyrisht, masi të vaksinohen të gjitha stafet dhe grupet me risk, do të fillojë vaksinimi masiv sipas llojeve të vaksinave. Vaksina Pfizer Biotech e ka deri më tani 18 vjeç e lart në bazë të vaksinave që do të vinë. E sa i përket shtrëngimit të masave, Bino theksoi se kjo mbetet në varësi të situatës dhe vendoset nga Komiteti Teknik i Ekspertëve. Ja, e gjashtë do ta volim.